Nino, çka po duket? Lo, çka? Men që si Cadillac i old timer kur njët s'kom pa. A po vret në sen që ku mi bon ndeshja jo? Jo, men ku koli bon ndeshje? Këtu për pona kum ndru ketë moskën ato. Që në që shu po? S'ko, e kum xhiros fenomenal. Na, shumë old timer i mirë, men. Po de, hajde kështu që ti jeton në Amerikë, a po mund është me vrejt çka ko dallimi që të dyja kështu? Dallimi, men? Mhm. Ja, kur gjo, men, në i sen s'jam të po. Nino, fonin mëre, fonin, këshyre qysh është ndryshe. A po e shej kum morë tri tegla, ja kum gjithë që tu e kum bërë. Tego, men, a? Po de, me sy. Ti vetë ke bo? Po de. Nice, man. Ja, mshele gojën, please. Wow, çfarë old timeri, man. Bravo. Faleminderit. Çka kena me bo tash, man? Hajde, Nino, shënoj aty, zeqa ti kallzon, t'ja morim numrin e karocerisë. Ku do të me marrë ato? Që unë e marrë, ti vesh mën ato. Luj, Nino! Fal, man. Gjasht! Gjasht. Katër! Okej. O, me... O, të shku mbre, tre po thom, Nino? Tre, men, thuj ma mirë, hajde. Mirë është. Të monëm që se kur nuk i ditë. Edhe ku i ki numrin e kilometrazhës, gjithmonë e shënon kur je orë, kur je hi, kur je don, edhe kur e ke lon parking. Pse o men, ti mi bo këtë punë është më dhe servisi by service, a qa i këqyt në një? Servis, shkaj të funino. E këtine me kesh. Servisi të prin qofën, vetë du të mi kry këto punë. Po Kosova ven i vogël, men, nuk është naj ven, edhe në dim pik qytetin qytet sa kilometra i ka, për afërsisht, Tu e ditje, Nino, Kosova ven i vogël. Qka e të fol, ai që kjo niv, me pas goj 4 libra i shkruar. A di çka?